Almanaku. On this day. Ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 1230, cari bulgar Ivan Arseni II mposh Theodorin e Epirit në betejën afër të fshatit Glokonic në Bullgarinë e sotme. 1497, Nikolaus Kopernik regjistron vëzhgimin e parë astronomik. 1765, pas një fushate publike nga Volteri, gjykata në Paris shfaqson pas vdekjes Jean Calas. Calas ishte torturuar dhe ekzekutuar në 1762-shin në akuzën se kishte vrarë djalin e tij, ndërsa ai kishte kryer vetvrasje. 1776, u botua libri ekonomik Pasuria e Kombeve nga Adam Smith. 1796, Napoleon Bonaparte martohet me Josephine de Beauharnais, e veja një oficeri francez që ishte ekzekutuar me giotin gjatë sundimit të terrorit të revolucionit. Martesa nuk u prit mirë nga familja Napoleonit. 1834, krijohet legjioni huaj francez, kraj ushtrisë franceze, vetëm për shtetasit e huaj të gatshëm për të shërbyer në forcat armatosura franceze në Algjeri. 1839, qeveria prusiane shpall se fëmijët nuk mund të punojnë më shumë se 51 orë në javë. 1908, u themelua klubi futbolistik italian, Inter Milan. 1918, partia bolshevike ruse bëhet parti komuniste. 1932, agenti komunist Ali Kelmendi thirret në Moskë për t'i raportuar Internacionales Komuniste mbi punën e tij me komunistëve shqiptar, si dhe për të marrë udhëzimet e re. 1933, komunistët bulgar Dimitrov, Popov dhe Vasili arrestohen në Berlin në akuza për djegjen e Reichstagut. 1935, Hitleri deklaroi se do të krijojë forca të reja ajrore. 1943, hebrejt grek të Selaniku transportohen në kampet naziste të Shvarosjes. 1953, diktatori sovjetik Josif Stalin varroset në Moskë. 1959, në panajirin ndërkombëtar të Lodrave në New York prezantohet për herë të parë në publik kukulla Barbie. 1976, SBA për herë të parë një femër pranohet për të studiuar në Akademinë Ushtarake të West Point. 1984, u themelua Competitive Enterprise Institute në Washington DC, në SBA. 1991, u mbajtën demonstrata masive kundër regjimit të presidentit Jugoslav Slobodan Milošević në Beograd, dy persona u vranë dhe tanket u nxorën në rrugë. 1994, ndahet nga jeta shkrimtari i njohur amerikan Charles Bukowski. 2006, zbulohet uji i rrjedhshëm në Enceladus, hëna e gjashtë më e madhe Saturnit. 2011, anija kozmike Discovery bën uljen përfundimtare pas 39 fluturimesh. Më 9 mars të vitit 1999, raportohen sulmet e pareshtura të forcave serbe kundër pozicioneve të UÇK-së të popullatës civile shqiptare në fshatrat e Drenicës, Llapit, Kaçanikut, si dhe zonave të tjera, edhe pse presidenti amerikan Bill Clinton dhe sekretari i NATO-s Javier Solana bën thirrje për armpushim.